dhe ku më mirë se sa në momentet vështira, si që janë emergjencat civile, ju mund t'jeni prezent dhe të mobilizoni dhe të tjerët që ju përfaqësoni, me qëllim dhënien e një ndihmese, më së pari forcave të armatosura, emergjencave civile, të gjithë forcave të tjera, forcave të policisë, apo dhe forcave vullnetare, për të eliminuar pasojat që mund të kenë emergjencat civile në Shqipëri. Shqipëria është një vënd me një klim të ndryshushme, me lumejnë të vrullshëm, me shira. Shpesh herë në ndodhemi edhe për shkak të dëmit që i kemi bërë natyrës dhe ambientit dhe mjedisit për para emergjencave të mëdha, qofshin këto për mbytje, apo pse jo ndonjëherë dhe tërmete. Dhe kjo e bën akoma më delikate situatën tonë për shkak të kushteve natyrore, por edhe për shkak të asaj e theksoj që i kemi bërë natyrës vetë. Ndaj, ndihmesa juaj në këtë rast është më shumë se sa e vyer. Ne do të zgjerojmë mundësinë e asistencës forcave të armatosura edhe në përmjet jush, në të tilla situata, ashtu si që besoj që forcat rezerviste, forcat të gjitha ata që ju përfaqësoni si ish ushtarak, do të jenë në pararoj të vullnetarve, e cila është një frymë që duhet ta përçojë shoqërinë shqiptare, shpesh herë e harruar, në sa herë që shoqëria, sa herë që qytetarët shqiptar ta kenë këtë nevojë. Ndaj fakti që ne do të riorganizojmë të gjithë, le të themi, strukturimin e forcave të armatosura kur flitet për shërbimin apo për, le të themi, suportin në lidhje me emergjencat, dhe gjithë aktivitetin civilo-ushtarak për cilat forcat armatosura edhe nga pikpamje kushtetuese janë të detyruara të japin këtë asistencë, na bën na nxjerr ne të nevojshme, na nxjerr në pah nevojën për të zgjeruar numrin e përfaqësimit ton sa herë që nevoja e kërkon. Unë di që forca rezerviste në qarkun e Vlorës janë me 10 ramira dhe kjo e bën këtë forcë realisht një forcë të pazëvendësueshme, të patjetërsueshme në rast të nevojash. Unë besoj që kjo zyrë do të shërbejë jo vetëm për këtë gjë, por sigurisht do të shërbejë edhe si një mjedis ku ju të mund të rrini bashkë, të ndani problemet që cekin këtë shtresë shoqërisë. Dhe sigurisht të mund të përcjellni dhe nevojat, kërkesat që ju keni ndaj ministrit të mbrojtjes, ndaj shefit shtabit, pse jo dhe ndaj qeverisë në përgjithësi. Besoj që është një mënyrë drejtë për drejtë komunikimi, dhe unë ju falenderoj për prezencën dhe besoj që shumë shpejt do të mund të kemi një organizim tjetër i cili do të na sjellë padyshim në rritje të nivelit gatishmërisë të forcave të armatosura, sidomos në rast kur flitet për emergjencat civile ushtarake. Falenderoj të gjithë ata që kanë bërë të mundur transformimin e këtij mjedisi në një mjedis të përshtatshëm në një kohë rekord dhe besoj dhe punën e jashtëzakonshme që të gjithë ushtarakët dhe civilët kanë bërë për ta kthyer këtë në një qendër le të themi të jetueshme dhe në një qendër që jep dinjitet forcave në rezervë dhe të gjithë personave që këtu do të mblidhen për të përballuar të gjitha ato nevoja sa herë që kjo të na paraqitet si mundësi. Ju faleminderit edhe një herë.